në mbledhën e deputetve u diskutua gjerësisht se si ti përgjigjemi dhëm për dhëm për pjekjeve të Edi Ramës për të vazhduar me mohimin e të drejtave kushtetuesve të kushtetuese të deputetëve në parlament. Si duhet të përgjigje dhëm për dhëm? Së pari njëherë denoj çdo provokim që bëhet në kohën që ne jemi në protestë në parlament. Dhe unë u kërkoj deputetëve socialist mos merrni rolin e provokatorit. Në qoftë se ne protestojmë për të drejtat kushtetuese të deputetit, minimumi është që të respektoni protestën. Nuk themi kategorikisht gjatë, po të respektoni mos në si dje. Që ne protestonim, ata e mirin fjallin se si e si të zhurmonin protestën tonë. Kjo situatë i turpron ata, i turpron. Ne po protestojmë për problemet në të drejta që mund të për ekzistencën e parlamentit dhe të pluralizmit. Ndaj dhe kjo është thirrja ime për ta. Si do jetë përgjigje dhëm për dhëm, zoti Berisha? Se that do ketë një përgjigje dhëm për dhëm. Si do jetë kjo? Një minutë. Përgjigja ju do të ndiqni se asgjë sekret nuk kemi ne, do të jetë publike dhe do i shihni aty. Duke filluar që sot në çdo ditë. Zoti Berisha. Çdo ditë nuk ka, sepse Edi Rama po ja u them unë ju. Ka zgjedhur taktik të mbyllë parlamentin, e mërët vesh apo jo? E mërët vesh apo jo? Ka zgjedhur taktikën që të mbyllë parlamentin Berisha, në një minutë të marojnë po, në mënyrë që, ta bëjt paqe në parlament, do ketë një seancë që ta dini ju me datën 2 dhe seancën tjetër e kanë caktuar me datën 22. Ne nuk pranojmë asnjë praktikë tillë, ne vazhdojmë betejën. Si parlamentar jemi të betuar që do të rivendosim të drejtat tona kushtetuese. Tani përgjigje mund t'i po. Da, jo, një minutë, jo, më dhunë, jo. Dhuna e filloi ai tjetri, i cili për të thyer protestën tonë në një disrespekt të plot, ju nënshtrua kryetares, kryetare të parlamentit që e mbushi me gardist parlamentin dhe tani dhe kërkon dhe t'i kundërvijë i proteston duke u dhënë fjallën këti dhe ati. Prandaj dhe Zoti Sina nuk mund të mirë të fjallën në një kohë kur e tër opozita ishte në protest. Tjerat i egzageruan mediat, se absolutisht i kam qenë aty dhe ai nuk u godit. Jo, për një minuta, ti marri me radhë pak, am dhe apo ai nuk u godit. Pati për plasje fizike se u vërsul drejti, tani unë isha aty. Ja, ky, jo vetëm që shkeli njërë, moralisht, ligjërisht të gjë, ne në protest, ky mori fjallin për ta prish protestën ne. Ja, po, ky si shte polica aty, ky është deputet, një minutë.